Po ky mbeti mu një herë, po unë në vetë se me vetë ku ki, te ki, ti para mi. Unë e pi tham lidhni ju men, e mos u bani sikur ato, e mos na kishin hollë të zë, për neve thuhet dikush shtu. Tash e ko moshën le të rri me një ven, le ta këqyr pleqnin e vet edhe le ta mshil gojën. Qaq. Më shka në ardhë lulja me vi, shumë e mirë të ka dalë. Po për ma Po, më kalo pekët mi, po kur ta ona? Dihet, nërsa vjen. A penin me Ja ka mu bo këqvi qysh tha mune, jo unë nuk rri as një minut, jo për tri kokra Le fjallë. ja që besa është njëti se ki, po qu, hajde te po bërë. Çka jam? Për një llaf goje, për një diçka nuk O vjen Bob, direkt te shtëpia që o është. Bob, nuk është aty një lavgoje. Çdo ditë aja ishte hundi dikun. Çdo ditë. Na, një më një mirë. E i bardh ke edhe shkoj po. Këtë të pam në kish thy, në kish po. Bërraf i kish po. Po në morodin u. O, mërë pas, A e ludh, që ka pak, a e mirë, mirë shqesie. vallahi na. S'pas na po moti, Hajde gjimë, kallxollën. është bëdën. A e mirë, si? Mirë që shqesie. Vallahi na, qysheti. Mirë, a ke mujtë. Vallahi kada kada. A je mirë si je. Po shkëm ka pak. Shka dole këtë thonë? Vallahi që që të dola ka pak. Nuk jam të mujtë forte ka pak me dole, me hec ka pak. e. Po që i për gjimë që të mujtë, djali ri që të mujtë. O, vallahi vjet po shkoj që në mek. Po i vjetë. Vjetë tuat janë, s'ti ka thonë kërkush. Qysheti. Mirë, Na Hajde, hepja pak shti. Po unë shbi ka pak, ha. hepja pak, hepja. Oh. Gjema jevra, Vallahi na. shka e keni punë? Po shkëm ka pak. Qysh jeni? Na, mirë. Jo, Po e mirë janë këta gjema, type. vetë mirë, Këtë mirë. e ke bo të do vjetë. Jo për vjetë që janë bon, po... Po më në ke njeri me zonë këtë dynjonë, dhe që shto edhe. Po shka me bo mas i dorës. Që sunajta, vallahi. Për me këtë dimën i mirë i bardh, po... Do pem da si jeni kish thy këtë, se e bura e modhe që ke. Po, po. Për shumë por i dole ka pak hashajti. A po shkon ka ta me qetë? Ka cilët me që gjem. O din, te me që më konë, mëse të në më duket për një rapjuvën. Për qikën, a? Po, për qikën. Po i besa... Shumë fjallë të mira ke pas thonë ti për ata meqë. Kur e konë mësit. Pa po bon që s'po din, as po di kur gjoa. Vallah e gjem, se nuk di. E valla gjem, qaj miki që e konë ti mësit. Gati se para 3 muaj më ka pru qikën, më ka lënë kryetara aty. E kish lënë qikën aty, as një llaf, as një xhevap, as një kurgjon, veç kur e qika në shtëpi mbrana të kajt. Shka e bre të fol? Po bre vallai. Nuk lihet be qika të dera. Mu kanë do ka gjë burrat mirë ata. Po i gjem bre. S'mun njeri me thonë për kërkan burri mirë dhe burri keq, po nuk i rosh mas saj punë hiç se një burrë që e çon gruën të në kryt sakakut, janë kryt torave, len, e lëshon edhe kthehet mas nuk të lën një gjavap, s'ka burrë një brëna të shpi, valla. Po pse be dhe s'mu ke lajmëru hiç? A me shku pak a me fol me dekana, mo marrë vesh në qysha. Po shka me thonë, be, shka me të çu mo, me shku, me shku, me shku, me shku me luta. Jo, me lut. Po pak mos pe afrojna, mos mo... A kanë lonë fëmi? Jo, bre, jo fëmi s'kanë lonë, po... Fëmi s'kanë lonë, po hiç s'ma murr menja se me thonë drejtën, për me kur u miqasova me ta, më do kanë miq të mirë. Edhe nuk deshta me thonë drejt se prita pak do ditë, po as nuk çuna as ata kërkan hiç. As unë s'u çova kërkan hiç, mos s'ma murr menja me mi ra një qava se punës. Edhe qashtu jemi me. Vallahi din, mua, po më vjen se unë e kom pas qef, se të dy të kom, të dy palët i kom miq të mirë, edhe s'kom besu që ndodhë kështu. Po tash, kisha mujtë me shku me folë edhe atij mikit pak. Me se të kom pas jarane, kushije, jemi rritë bashkë. Kam mësi me shku me ja thonë një dy fjallë. Me izën tome. Nashti, do zote edhe drejtohen, i mëratojmë edhe në të vazhdon jeta. Ja, Menimi jam. Po bre Gjen, po pe di, pe di që ti po menon edhe për mua edhe për neve edhe për këtë, po u bo bege kohë, tash gati 3 muaj janë bo edhe ata nuk i ranë një qarë kësaj punës hiç mu edhe edhe unë e kom qitë e kom lanë këtë punë këtë edhe shka me folë më prapë. Po. E vëllai din, për hatër tënë, unë e kam me shku te ai mik edhe me të fillu pak këtë punë. Se jeni burrat mirë, po këto sene ndodhen. Nuk je as i pari, as i mrami. Po ma mirë është dyqysh me ja lidh punën kësaj, kësaj pune se tri janë hala ata. Me se s'pas kanë fëmi, me se s'pas kanë asi, ma mirë është. S'di, të ardhë me një forë zoti fëmi, i lanë tani më këto fjallë, e për mue, me më dhonë izë, unë kisha shku. Gjem. Ti e din që ta kom besu në këtë punë ty edhe mësit kur e kom, ta kom lonë dhe tonë krejt. Qashtu. Mirë po, tre muj bre gati mos mi ra mas kësaj pune, pe ni vetin ranë. Mirë po, pe baj taki këtë punën me çikën, se pa fol me çikën, s'un po t'jap xhevap pas ty. Fol ti din me rëpë të tu, e ma qëtë një xhevap. Din ama e pizën. Një zapi zotit do të gjem, po mos u ngut për këtë punë, po fol unë me çikën herë dhe. Faleminderit, po më vjen keq që paska ndodhur Gjem, po inshallah Zoti apet i bashkon. E mbroma me hajr inshallah. E që më jep izë, me shku te miki, ma qet një xhevap. Po, po kismet, hajde iza pi Zotit. Hajde Allah hajr inshallah. Hajde, hajde, hajde ditën e mirë. Selam atyne vllaznive gjemve. Faleminderit, faleminderit. He, më e ku po të zonka. Taksirati me të limiki, me të li. Me të li, po ku e çoi zoti edhe këton që tash? Shasha i ka bo, ku, ku. Zoti hajr e boftë. O djalem. O, hajde nu. A u lodhe o bir? Ja, më një ka pak, qëto. A po bajka? Po bajka, po lëmë, po. Shë i kish babë, shë era. E kish do të shijen mides. A, po, jo më pëqeja bura që ke e, e zu me dush, këtë na krejt e ka thy. Allah, më zë ma keq. Pa... Ko do vjetë më të që kjo kështu, po. Po kjo është e moçme, u, hu, kur i ka, sa vjetë është e... Po shka me bo? Ha, një hëngër pak, hëngër pushujna pak, hajt. Po, Kja me jonë qese. Po i bona do të unë se dhe. Ti që të kopturë, se bash në udhë po botë ftohtë. E vallahi, po, po. Shka me bo, për birë? Hajde, në, hajde. Edhe ti, këqillu i vetën, besa besë. Unë s'po moj me të nimu. Po jo më i në mos po marak se. Këto punë janë burra, i krysa ora, po valla bila më dhemt. Më dhemt se e moj meno që që vogël veç të këna lujt. Më këna lujt. Me këtë katunë që të ashtë, me të që kone madhe bëj këtë, çdo vjetë e bëj këtë, që është jetë e mira. E, qaja, qaja. Kena hangër pisojna. Po e shave bo që, që shë ka bo për gjënat zotit. Por edhe a du dëna që e kena dhe ato që shto. Ma za ma keq. Ani be djali jem sa të mundësh, mos i jep vetit zor. Si si thojnë, u konë mirë me të nimu dikush, a me ardhë dikush me të nimu, po s'po ka kush. Shka me bojnë, na, se janë këto punë që i bëj edhe vetë. Shka Jo, i ban, i ban, tuk se ja ke nisi, i ban vetë, po me konë hajre në fok, e ki djallin e të nimon e... Shna, po, shna, mos e po marak, hajt, se me mund zotit edhe aja po, ti të mos tani, ti të mos e po marak. Po, po, diçka, diçka si me vonesë po shkon, si, si mos me pas kërkon. Po, i, Pse ke dalë kësajde, a po në kona në i, të ka po në kosha, në i fjala, diçka. Vëllai më i nanë, qëto të katunit, vetëm iftari shkom, të shku ka orat, veti diçka, ishin interesu me moni të këtë të që kena na mazabelit, po i thash nuk kena të shit, e qëto, ty veç të veç katunit, se i ma shumë s'po daj, ka sheherë, Pardje, pardje ke sheherë, e mora duhan, edhe i mora do hash për shpi, po s'kom po për një njëri gjallë. Bacën miftar, si jam të pas gajlen e tina, as krynë e katunit tonë, po qa nena ka nusja, naj kosha, naj fjala, naj sena, ti a din çfarë gjënë që janë ata? Ja, dhe më s'kanë qu kurrfarë fjale, as kurrfarë haberi, Më e kam tut. As si kom ni për ta, po as në ty bes më ka ni, as mi qu fjalë, as kurgjo heq. Le të bëhet, shka të bëhet, se ty be më tranu se kam njetën. Po jo, be bir, jo, unë e kam tut që për ta zanë udhën e konë, e je vetë, për qatë hak se për ta ty bes, sa, sa të më shku menja, bile. Vallaj, be nonë, përse jam vetë, gajle s'ëm të pos. jo, më po ty bes e kam jetën më tut kërkojna. Kjo është oborri jem, kjo është shtëpia jem. Kush don, bojrëm le të vjen konak, e motu ty dhe të kërkojnë heq. Në oborr nuk të vjen kërkush, po që që po dalësh jo në pazar, jo të një shok, jo të në katun, që asaj dhe të zonë pritën e të bojnë në sen, o djali jem. O nëna jem, u paskon ata problemeve me hi lluga, nuk ishin prit që kaq muj, e nuk e kanë qitë asnjë fjalë. Po ishin orë ma herët, kur jam kum çu në çikën te dera, kish dalë për mas, më kish ardhur dhe më kish thonë pse veja ran kështu. Po edhe ata më duket janë të di çfarë çfarë vije kanë, çfarë çike kanë rrit. Janë të di që çka ka çka ka bo çika vet. Uha. Edhe nuk nuk po mund me çu as kryt përpjetë. Se më pas konë çika vet që dohet. E me nej si nuse që shdohet, nuk i kish bërë qëtu shka ka po. E vallahi, unë veç gajlën tonë pe kam se për to tybe në menusha. Jo, më no, mos, mos u bë marak, kesh. Vallahi, mos u bë marak. Haj, se ty ben dora në dorë pikë. Se edhe aja, edhe aja tyben ka mujtë me gjetë ma mirë, edhe unë s'i thash kurgjo, ti vetë e zune me ty shka ka bëhet fjalë. Jo më non, po thash. Inshallah s'jam bo sebep unë. Nashta vjerë nuse naj hebe, më në dhe më rrugë naj llaf ose naj sen. Amo bash ashtu, nërse temet sa gërgjul ka plok, nërse temet janë isi më, më të shopë, ai. Ti më ki rritë ai non. Nuk kom, nuk kom marrë nuse. Nuk kom marrë në zë shpije, për zë shpije jam vetë. E, e unë kom marrë nuse për punë të shpijës, nesër mas nesër, një evlad, po, me kriju familje, jo më ora ja pi, pi shpijës vetë, kom mu, mu, mu po zë shpije, jo, më jo, se sa t'jetë e gjallë, jo aja, pas një nuse s'më kom e mujtë së me, me që krye. Po aja pak më kujtoj ke se sukur të babaj vetë, unë shka thamë edhe s'ka. Ti veç dush me nejtën, shka me bo tashti? Nashta edhe gabova që kom fol, po... Jo më non, ti s'ki bo kurgjo gabim. Ti je zoja shpijës, ti dush me mësu. I ke kallzu nuse që to janë adetet, që to janë rendet po. tona, që shto është shpi tonë, që to merë preke, që to mos e prek. Ti veç ja ke kallzu adetet tona. E aja që nuk mundet mi përballu, e nuk mundet me nejt, që ku e ka derën, edhe i thash këtë po bëhet, ma mirë po rri vetë, se me një nuse qështu. Po mos u bë marak no, për ti për këtë punë heq. Po që e motra jem ku me, se nuk e kom posët heq. Vëllai, motra jote keq aty në shpi, po tha, e thirrën dhe shoqet vite. Që dhe shoqe i nonë? Po një misret çka po di që e ka shoqet kohës të vjetër. Ala, ja veç mos, mos me mujtë me gjetë arsye veç ik pi shpijës. Po e re, është o djali jem, në del, a një shka. Ani, më nonë, vetë jetë e lazru, vetë jetë e alit, po ngëm, eh. po shkoj në ditë e kovaçe, se mu kishë si sakica, ku mi preje që të pak si jam matrosha, e tana nuk vane unë, unë e vitana. Ani, djali jem, ani, ishallah Zotit një më në birë. Hajde, që edhe këto e kishë si. E, po gjithaja burë që u konë e gjithaja frymë pa qare më thyje mua si. Shyqyr, ja ka dhënë Zotin, ndoshta një s'pe ka gajlen e sojna, me thanu shka u ba meta pa gru. Boll drejt e kam këtë djalë, i mirë, po, tashti e provoj Zoti me qatë nuse, po ishallah e gjon një tjetër ma të mirë. S'kem shka me ba. A që po quna dhe me... Uh, uh, shkoj. E more birë. Hajde, masha, po këshyni, hajde. Së që i lamë tu të i tash të të pritë. Ku ki e të i tash? Bravo, he. Kështë, të që ato pamë që i ka pritë që kjo burë. Që t'ju nole pak të... T'ju krasit po, pak. Asë një vak pa hongër bukë. Dhe qikja të në tu. E se s'ka nxërë që marrë me të një mu. Po e se po, tha nanën bëjmë, po... T'ju krasit që ato erë gjema ka përse atë pare. U nola pak me to. Gjema mësitja? Po mësiti, po. Po po gjema pak nole që të edhe. Shka theke? Ma dhe na bon fëmijë se shka theke të ne. Gjema nuk e kish pas ditë për punën e, e lulës. Po dasht me dit, qysh me s'e dit? Ajo vetë e ka mësitnu, e ka dit ku e ka mësitnu. Jo me dhanë fjalë aty që rëtën në këtë sot janë nxërën qikës. Po bon kështë s'pe di e bi se ka dit. Jo për bi, jo, ti, na, ti për Po do mirë e ko mama, u bo kështë nuk e di. Po. S'e din, po e din i një krejt se rrek e gjithë. E çka të dëshki me thonë, çka tha? Po e gjema, ai ka thë se mësiti, mësiti që të puni ka, që të puni këshirë. Dhe e gjema boni dhe gjatha, kamera masë e punë. Po shka kimiro, kjo tash, kjo s'po pajton. Jo, jo. Sa do me këthyje me mytë krejta? Ja, ke muhabet u krymo. Mare, jo, jo, ka dalë. E gjema, masi se ka ti, edhe ai pak u çudit, që si ka ra mas nuk është kësaj punë, ne ka thonë çikën kryetares ne ka lënë edhe Qaja, qaja bajat, mos me një mrena, i ka nxorë, i ka nxorë në Po të natë po tjerë, Për shkak një gërdinkën. për dy kokra rrosh, e me bo diçka tjetër? E mysin krejt. Derisa të marrën vesh na, hy hy. Jo se s'është ai llaf, po s'po lëni as me as me përfundu se shka fula me njerin. Jo, jo, Bob, nuk kthena në atë shpi. U kry kjo punë. Pik. Ka dole pak, ka dole shka fula me njerin. Ja thashun e do fjalla atina, i kallzova se ka pas ditë goja jote me fol shumë mirë kur e konë si mësit. Po dhe? Po s'ka marrë vesh ai, i erdh, qashtu qysh i erdh, a pa një pa dy ka me shku, tha unë, tha, mira masë e puna. A të bi si i drejton, baba, këto punë. Jo, no, nuk i drejton kurkush, se as ai nuk e din çka ku meku në atë shpi. Ai mund me fol çka dush e mund me fol let, po unë s'kthena. A me dhe që baba i drejton? Ka dalë të qesë ranin në të në Edhe ai vendosi tha ka me shku. Unë i kallzova atina shumë mirë. Më konë që ka nështë që ka pas ranja burnin atë shpi, nuk lihet qika në shtam, ja të ora, ja të dera dhe më këty të mas. I kallzova shumë mirë se gjevap s'më ka prunë. As pse e ka prunë, as pse e ka lëshu, as pse e ka lënë. A është s'ka vi më martu he që bi. Edhe Sukur më gjujt. E, Edhe për qatë arsye edhe tre muj u s'kthena bo kjo kot. punë, as ata si kanë ndro mas, as unë. Unë gjemën e një për shok të mirë, për punëtur, për burri mirë. Masi e morë këtë punë për sipër, i thash veç me më dhonë pak të bëj ta këtë të shtëpia me çikën, me gruan, të foli me, me rap të shtëpisë, a mi thonë me ra masë e punës, a mos mi thonë. O, ai s'ka pas ftyrë, mi na dalë për para, se s'ka pas beane, kur qo, ku ka pas beane kjo, as një beane se ka pas, O, e din fajin e vet. Krej shtriga plake ka shti. Aja s'nalet kur, edhe mu kthy Sa prapë ndër menja njëjtë kjo që ka vazhdon. thonë ai fjalë. Se kjo është e jonja, nuk, Nuk është. është E që tërkojna? Qërë shka, kërkush ato të vetat, po një shtrik plak, një gru plak, ban me ngu pak, ban me duru pak njeri, ke dalë në derë thuj, nuk, nuk Edhe jetë e ajo u nona, ka ma. nuse e re, bre. Edhe ajo u ka nuse. Edhe e ka kalu qështu të njëjtë. Jo bre motër, Po se jo me tash ngu ti ato mua ajo s'ganis. Me laqe i shko. Kërkush nuk i shpalon të vetat, e bi. Kërkush. Po, kjo punë ka mu drejtu. Allah i Në marre, emër të mi Allahut. thonë dikujna, për dy kokra rrosh, mu boton kjo potir, E, po, e ne, me ne, pru qikër me lanë sakak. Jo, Ne na valla, mësu. marrja zotit. ne që vetë hona, po dikujnë e qesmi me hangër, kjo s'ka bu keq. Vallaj nona Ka ata shku edhe nuk ka ishin qu rushë me qashtu. hangër. Ata për vete s'po hangshin, perujshin për dikon. Po dikush, nashta son zalbe për rushin tënë, Po kur E kur cona, vjen po, me hongër, po ata ti ke qashtu. bo respekt. A nashta mua s'um lake mi prek. Hajde, hajde të hamë bukë njëherë ta krymë, ta krymë, që të buke të nej, pale bakallo. Sa i reni e ka dasht me ardh, me hi mrena, e me fol, e me thonë që to problemi, me kallzu, po s'ka ftyrë, s'ka, se s'ka kurgjo. Qa me thonë ai, për një kokër rrosh, të na je potir. E, që tash a ka ftyrë me hinër burra? E, Po vallaj se s'ka di. ftyrë për kurgjo. As Nuk me është, hi nërburra, nuk as është qashtu. Nuk jem pa faj edhe na. Duhet me pranu fojnë se cilët vetin. Edhe na është desh dikan me ja que. Ta ka prun, ta kalon të dera, ta kalon funtarët, është desh mira mas. Në ditë E të pse o tërësi Bob kja ke nuk shku. e qojshe, me fillim. Po e se di, edhe jam rrok në të thurë që atëherë qashtu, unë shkoj, unë dy kokra rrosh, një që një që një që tre herë ma përmend kjo rrushi, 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 a, a, Po për qatë a të për, rroshu për një grosht rrosh e keni bërë këtë që tonë? Po për, që- për qato dy kokra. Ha, po këtë që kem, ha. Hajde. Që si erdh kallzoj boll mirë. Po s'ke dasht me ngu. Ja, bre bije kom ngu, në mirë e kom ngu, po... Dhe Vladi po të shnika nështë Qysh është mas keqe dhe s'kom ditë as vetë nështë, s'kom ditë me të fillu nështë edhe vetë dhe që ta i ka ardhë puna qështu se se kësha lanë me ardhë të këtë sahat, po Mos e të të i bisa. Hani buk, hani jo, buk, po, më të Hani të na të folmi, hajt. Po, veç që s'du mu kthy mo në atë shpi, asnjëherë. Çu ti? Çu? Çu? Ua, për të gjim. Oho. Po mujteve. Wallahi ka dole. Si? Marhaba. Marhaba, a jeni mirë. A je si? Na vëllë, qysh jeni? Tyve mirë be gjova. A jeni mirë. Po ka për të një qysh. A i ki ata vllazni, ata nipa, mesa? Vallaj be mirë, na mirë, na ke gjallë, rahat. Qysh të peshtim? Për një dore, për një... Po mirë, dhe inshallah. Se tash edhe dimër pak, do drunë, do ti të bo hazër. Po jo be për të gjim, a jeni këtë mirë? Mirë, mirë. A janë këtë mirë në atë nahinë e ju, në ato? Wallahi, na mirë, mirë, atë, ju shka jeni? Po, aj, që? A jeni këtë mirë? Qashtu vëlloj me punë dimrit, çdo ditë e ka dimri tash edhe pak ftoft. Mirë, mirë, për shka Po- në të shkuhën e kollokën e ko. Kesh të shku ka kovoqi se u ka thy diçka sakica e, thash ta shprej pak. Wallahi, mirë, pas ke bo, po, unë e nita për diçka. Hajde, Ali koft. Po zatë të sot me dinë. I shkon të i kasi të dru, me sakicë, unë gjënë që të bënë pak laf. Edhe për vete thashë, qysh jeni bre, e ki ata rob, valloj, tha mirë, tha jem, tha po, qika, tha ma ka lshu. Edhe më erdhë keq fort se jem konë në simset, juve, po, po, nuk më erdhë mirë as pak. Vallaj që besa po mirë, pas ka thonë, bash ashtu është. Po atë ka dhëj se e kom shlu se. Nuk e kom shlu, po ja kom çu te dera shpisë dhe i kom thonë, nusës, hen mrena, edhe e kom lonë që aty edhe kom o shpi. Mue nuk më dok fort e hijshme. Po ty be... Se du më të pak edhe ty më të fort se Kur t'ja lëshojsh robën të të me shti në shpi, jo me lon sakak. Se i bje fjala në sakak i ke gjithë sakak e le. Mu s'mu dok e hijshme. Nashti nuk është edhe hijshme, po e pruni punën, punën që mo nuk po ta rrugdolje tjetër, nuk dita mo shka me bo. Unë e thash dinit, thash vallahi, thash nuk e lon për hatër shoqnije që kena pasë e jaranis, thash kam me shku, thash te ai mik e me vet, shka jem punë, po nuk ma dha kurrfarë xhevapi. Nga për të gjemë. S'më kthej xhevap. Nga për të gjemë. Ti e di që nuk e kam adet me rrajt. Ti e di që këtë nahijen tonë, këtë mahallën tonë, këtë më njohin një njeri që ka zoj veç, në vërtetën e veç drejt. Nuk kam qef unë për të më shku rrotla, jam tha kë, jam tha aj, po, une, më të gjemë, kom desh nuse për shpi. Une, kom marrë nuse për vete, kom marrë nuse për nonën, i kry qëto punë të shpijës, e nuk kom marrë nuse, une me ardh me u bo zot shpije. Nuk kom marrë unë nuse me ardh aty, më ma sha nonën, më më bërtit nonës tem, më ma shty nonën tem, a ku e di zotit nesër mas nesër shka bën. Unë e kom marrë nusën për shpi. Unë e kom marrë nusën për hajr. Unë e deshta me të vetë, se ju hala jeni të ri. E mos të ja bojnë e qysh më kthy ai rob. Te ju, se kur jam konën në mësit, të dy parëve e kom dashtë. Por të dy parë kom një mirë. Edhe një po mirë. Po tash edhe në familje, shka s'qëllon. Rob i keqe, vjehrrë e keqe, nashtu edhe pak fjalë, të janë pak ma shumë fjalë grave se të burra. Mos e gjenë, e mirë e keqe, nënë e kam, nuk kam ku me çu. Po nuk kam thonë badjava plesht ma herët. Nëse qëllon gjalpë, e ha. Nëse qëllon gjarpër, ka me të hangër. E jam doket që kjo jem, jam qëlloj gjarpër. Se këtë të na çu peshë një shpi gjenë. Edhe i thash plot herë. E kom marrë veç vetë, ja njejta, ke qështo, qështo punë. Tha unë e tha du më bo zot shpije këto. E që besa, të na hala kullët knusi. E pulat i mojmë ka koqokina. Unë nuk e di qysh jeni prishë, po unë po kam qef mu afru, se ju kom njoft të dy parëve. Më dhëve vësë gjevë. E ti, a je razi mu kthy rob te ti? Që tre muj dit, nuk kam as lajm, as haber për tyve. As kam çu lajm, po unë nusën, nuk kam gjithë me hone kurgjo. Nusën ndeshme, dhe familjen e mirë, ama me një kusht. Jo me ardha ja nesër mas nesër atë mu më bo zot shpije. Por zot shpije jam vetë dhe kam nonën. Do me ardhë si nuse, që shikoj hije një nuse me shku dik te burri vetë, bojrëm. Që jo, aja rrugës vetë, unë rrugës tem, zotin hajr të dyve. Edhe nona pak, në që se ka qef me pa evladit knaq, nuk bon fort. Pak me nek s'ka ja nona, i ka bo do vjetë, mos me prish evladin me, me nusën e vetë, po me nërë pak si në vend vjehrës, pak si në vend, se robi huj, do të më koni barabart me ketret e asoj shpije. Po di, be vëllai gjeme, bëse gjeme di, po. Qatë rob, kur e ke Kjo, marrë, e ke marrë me bo familje, mu shtu familja ju, me pas mashqi, edhe kjo punë mu konë me më gumue, se i thashën e dinit. Thash din vëllai, tha për hatër që ju kam me qasi, ju kam shok, thash du me shku, kam me shku te mik. Nuk më dha, tha jo, tha, pa furë, tha mera të shpi, tha, nuk më dha ku në farë xhevapi. Po unë u zatetëm qëtu, e deshta pak, mi kojt dertet e hallet me juve, ju kom pas të dy parëve të mirë, por që ato kom himse, se me pas di që bohë kjo jo në s'kisha himse. Më të gjem, ti e di që baba t'ka bo jaran. Po. Rahmetlia, ka shku, ka ka hin, ka ka dal, ka fol fjalë të mira për ty. Shumë jemi konë shumë të mirë. E për që të po vjen mua pak gajbet, që me mu të më afru për hatër babës tënë, edhe për hatër demës. Më të gjem. Fol. Ti e di që baba t'ka pas jaran, e të ka pas shoq të mirë. E ku ka shku, e ku ka hi, na për çdo udhë që ka, ka shku, dhe fjalë të mira ka thonë për tyje. Valloj qa Edhe ti e di që unë s'ta prishi. Për këtë punë, nëse e sheh t'arsyeshme, e nëse pranojnë miqtë, që nusja me ardhë, që shiko hije një nuse, bojrëm. Që ju, Zotin hajr të dy parëve. Unë që të të prita me dalë be burrë, veç a je ti razi unë me shku. E unë e shkoj te dini, edhe për hatër babës tënë rahmetlijës, edhe për hatër dinit unë po kam qef me mshel këtu, ai rob mu kthy te ju. Do të gjem, ti i lirë me shku, nëse dojnë qështë të qështë po thomone, bojrëm. Unë këto Ti e di që unë ty s'ta prishi, të respektoj shumë. Faleminderit. Pas ka faqe bar. Hajt për të mire, që më një haber, që më një haber. Faleminderit. Falën ato, selam bënjë. Po. O, ba, a u lodhe? Çka je tu bo? Po e s'jam bre tu bo kurgjo, po veç që hundja që të pak. Fllat bre pak? Po jo është po... Qa ki, qa ke ra n'menime? Po qysh, mos më menu bre bi, me këtë lule dhe unë jam, jam në dalet tash që u zateta me qatë Xhemën me mësitin që i fola tash, kështu menu nashta e ka pos mirë dhe Xhema. Pa i s'po di bre babë se edhe ajo bre ka hek shumë. Tash po do të me këqyr edhe lulën pak edhe s'po di. Ajo na folëm gjithë e më kallëzon e krejt, po kogja ka presion. Jo bre bi, unë pe di që letë se ka as ajo, po unë pak më shumë kesh kesh prek që e pruni e laqë aty edhe në krytarës edhe hajt, kishe kur gjanë heq. Keq e la dhe aj. I kum shtjellu këto sene që Edhe masi e ka punu e ka lonë, thash, hajtë nashta janë trija, dhe rrokën ka një herë. Po si ra i mas heq, pa sheq si ra mas. Gjyqysh si, si me marrë, e la, e s'ka bo qika kurgjo. E me lanë që ashtu, po getë aty, pak ma, ma, ma zor i kanë punët. Jo be para tonë, po Edhe unë pak e kam kry në vend keq ashtu se o desh qatë kohë menjëherë, o desh me ja çu dikanë me këshyrë, pse e pruni, pse e la, pse o do. Se unë nuk i marrë fjalë bash për bazë, pse me plakën e herë rrukë ka fole. Po s'un pja foli të gjysh vetin, që ata keshtu menu që o desht me rrej hekrin sa ke i nxehtë. Dhe me babi që edhe qështu, kjo këto ata atje, dikush do të me shupe, mu marrë vesha, me fola, ja çu dikan, me dit halli ku është, se edhe kjo pak kryt vend keqe, edhe fol pak ma shumë, është pak e ngutshme. Po ti vetë ke në sofër be bije, po ma vetin, edhe ti fol që dishka e rrushe, aja këcej ke në thona, Po unë folsha babë që më ka kallëzu ajo, se tash na i spot si më kanë asnjë aty. Po unë i besoj motrës tem apet. Po be po, po, për që ka pak me ma nimu edhe ti me më thonë, o babë, po hajtë fol bre me Xhemën e me mështi në sysojna me, me, ta hesme dhe njerë këtë punë është ta. Pa e babë edhe unë e kesh aty pak nervoze, mu dhemke edhe kjo, e ka hek shumë, e dyqysh më do si nuk pengojnë ato se shka po thot. Si, si mos m'ja bo dert. Qëre në shpia tona, o konë dajmë një farë, një farë enë, edhe. E unë masi si rash një qarë kësaj punës, sa ke qatë herën qatë frikëtim, tash masi me Xhemën fola, bege më boj kalë, me i thonë Xhemës shko dhe një herë, le të ban llaf me atë, me atë burrë, me dhondrin edhe, ta këshyrmi ku po del tani. Po çka po thua ba me bane? Me fol me lulën e me marrë me të mira, po i... Steve... S'di a m'ngon vallaj bre babë. Po bre bi, po, po do të me ditë pak edhe ti, do është me thonë pak motrës. Se kur nxen dilli sabahit, ja akshamit nuk nxen, do të me ditë edhe aja. Edhe aja edhe ti do të me bo men tash se kjo apet do të me venu dikon, do të me shku dikon. E shka dhe që aty me shku apet edhe në qëtërin ven ban vakia që ashtu? Jo, zot mos e ban. Kjo zoja është e mesme është, e mirë është. Lloj me të natë mirat është, po tash ti një behane ka qatë goje dhe kjo garant aty ka fol naj sen, kanë thonë naj sen. E do të me lëshu pe. S'pe lojën edhe këton pe di unë e vllad e kam, se cili babi një fëmin e vetë, e di që jo kjo pak sert, po Masi ka puna të që aty, ti në mësh me më pak me folë edhe me nonën edhe me lulën. Pa i plaka sa karnu sërnëm bre bab, ajo nëse i ka punë të mirë me burrë të vetin, qysh, me ia dhanë edhe edhe një shansë, po di. Po qashtu po menoj edhe unë. Edhe një herë me këshyrë, le ta hetë Xhema edhe një herë këtë punë, te ku po del tani. Se e pe menoj edhe nanën tonë, që ka eke me na rrite, me na këqyre, nashta dhe ajo e vetë. Me qata fmi, pa burrë, ka hek, mi rrite, mi këqyre, mi... Edhe i runë senet, e i dhimen, besa e... Pe i bën senet nashta pak ma të mdhaja se që janë. Mara na kena hek ketë, na për, për s'kallaj si me rritë as na. S'po thonë që me qortu atë plakë, se e nashta është plakë, po... O Bob, qa të tush ti unë e bëj? Unë e foli, e marrë me të mirë. Ti nuk më ngash mue, e ban pak llaf me motrën edhe edhe të ta shoh. U kry, Bob. E me bi, po më dhimesh. Ca në fake kështë pas. Jo, bre, nona ja, mos dhimna. Shka me bo, që është u konë e shkrume. Kështë drejtu me të rahatu. Qiket atyne të mahallës te për farë qike në konë të këqija me gjithë atë veni, më rahatu. Bile men se kom bo ato që Zonë vend dikun. E, nona ato din me bo dredhia. E unë e kum pos drejt, po me ata njerëz po mujke njeri me marrë vesh. Mos e prek ato, mos e ban këto, mos e ha ato, mos e ha këto. Me ata, unë, unë nuk di qysh me marrë vesh. Po heq me bisën, boni pak sabër se krejt qatë fillim bojnë qështu, po do të pak. Valloj bre nonën sabër bona s'o mujta. Ma për te që ju s'keni ditë kurgjo. Po dikur u tepru, shumë u tepru. Shumë. E, më i bi, po do të bre bi pak me bo, gajret, në të shka të të kum thonë, nita s'nita posh s'posh. Jo, bre, nonë se unë budoll s'jam. Vallaj, be bi, po më dhimesh, thash, të rahatum tyje, edhe tash, motrën. Ajtë se unë jam rahat qëtu të jo, shumë mirë jam. Jo, be bi, po rahat, po isholla, E gjoni në fok të mirë, e mos po bëhet mirë apet po shkon. O jo, nëna jam, te, te që ata njerëz me shku në apeta, po ata prap njejt vazhdojnë. Po të kum thonë, bebi, sabër, ban, Aja plakë s'nalet. Çfarë gru më ka ka ja? Alla nuk e di unë çfarë grua është, veç A kone herë e re aja? A se ban mend që o kone e reja? U kone e re, po e, nashta edhe ka harru që u kone e re. Jo bre bi, unë e kam qef fill, ko në të maniran musafirin, a rrushin, a shka ka sene, musafirin nuk vje më, më të hangër tyje, edhe këta qetë mos me Oj, hangër. nona jam, ajo e ka gjetë si arsye rrushin, se qëllimi saj u kon veç më mdo mue. Më mdo mu. Tu bre, e far gru ko ka konë. Jo bre bi, se pa një gjinin e shpijës një here, nuk ban as në këshi thënë me qitë të pricën. E musafir mu, shka po më hamë polla për musafir? Eh, ata që ashtu ishin, edhe kashorën e gojës po e rujshin për musafir, për veti po hekshin. Na si na mësu e bi, edhe si e mësu ti, i mësu si te na që aty fit bëllak. Po. Me nejt, të nejt ma zorë këtë hongër peme, të hongër rroshe, të hongër dala. Jo, valla, atje s'të bike sen n'gojë. Ku, ku më i bi po më dhimesh vallahi. Po më dhimesh, po e di, thesh, hajtë se fillimi është njerëz të huj janë e te i tyrosh në takor se qysh janë. Valla, nona jam, ata s'po qetshin krye. Unë jo, unë me ta s'muj mu marrë vesh. Pani bre bi, du të me bo sabër bre bi. Se ketë për mashallah nuk kena konë as na. Oj nonën sabër kum bo, sa kum mujt, ma për te që ju s'keni ditë kurgjo. Jo, jo, Po jo, deri kur sabër? jo të rejat si një të bo sabër bre bi. Si një të bo sabër. Jo, Burri bre, nuk non, është jo, tesh me se ndru. valloj edhe ju të vjetra s'po rreni rahat. Goja s'pjo vnalet kur. Ai njeri do të me ditë pak venin. Po nuk o burri tesh me ndru, ori bi. Që të s'bosh rahat, që të kun s'bosh rahat. E, s'po dua s'tjetërkon që të të jo jam shumë mirë. Po nuk e ka do zoti me nejtë te baba te nana, Po që ori ashtu bi. ko ka konë e shkrun, oj non. Te burri do të me mshel gojën, Ma çka të mirë, thujnë? ma mirë me nej qëto të jo vetë, e rahat se me shku aty çdo dit probleme, çdo dit potera. Jalla bebi që të se kom prit. Ja, për njëve kush, kjo shpi as lëshu, As kena lëshu nuse, as s'o lëshu qikë. E po do me thonë unë që është e pas na pos kësmetin, çka me bo nëna jem? Hani bebi, As unë prej qefit nuk nalë një herë ndojta, bën po? sabër, mos po bjen takar që tash e di. O jo, non, jo, me ata njerëz s'um bje dakord kurqysh. Nuk marrim vesh. Jalla bre bi, ne ke shti një gole të madhe, s'e kom prit që tonë. Nuk e kom prit, nuk e kom prit. Se shka do të bëhet, nuk e di. Rriti një herë, fol baba jëtë. Fol baba jëtë, edhe ti pak rrin pushon këtu te na, folmi me gjenë, edhe te ata, edhe te na. Hajt ju po folqi po, a muni me ndryshu plakën jo? Po ti më me plakën, sa do nesër s'është plaka? Po plaka ti... po shtin burrin, burri po gjuhet tonë. Që aty po lindin krejt problemet. Po ani bebi se këtë plakat janë qështu, jo, nuk janë sikur na. Jo, bre nonë. Këtë edhe, edhe unë e kum hjek, më këtë në që s'kum hjek edhe unë, po kum shujt, do të me shujt, do të me shujt. Alloj, be nonë, unë e di që veç budallës i lëshohet udha. Shuj, hajt shuj një ditë, shuj dy ditë, kur, deri kur me, me shuj? Po nashta është e smut e none. Po e nonë nëse është e smut, ka doktora. Ja, me juve treja s'më po fulet, kur qysh, kur qysh e s'më po fulet. Unë po të kam qef e bi që mos më bo me shej e mos më bo me, me të keqe. Ata tash se din që e nalë ti, po të ka lshu aj. Alloj be Holki, holki se ata e di. Holki le të folin çka dush, unë po du me pas kryt rahat, po du pa probleme, po du me nejt pa telashe. Çka dush le të folin. Hajde që kem, ka dalë sabër ban, ka dalë që kem ban sabër. Po në sabrit i kom thonë sabër, ama nuk shkon qështu jeta gjithmonë sabër, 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 nuk shkon onë. Nuk shkon. Gjyna edhe pi babës tane. Pi meje, pak e kejt, se kom prit që tonë kur. Ani u do ke ai djali i mirë e sene. Ah, së një nonë ti, a kush është? Dhe nër kom ta merr edhe s'e merr vesh. Subhanallah, subhanallah. Nuk po di njeri bi shka me thonë. Pasha Zotin e ka hi ni gole. Jo, bre nonë, mos Na qysh me martu këtë qetën, da heqëm gole tyje. Hajt, martoni jo motrën, isholla rahatot, mu mos ma boni dertin, unë mirë jam, rahat jam qëto. Po fare mirë i bi ku jetë, ti kërkon heq jetë. S'jes kërkon qëto të jo. Sot jena nesër na s'jena. Po çka me bo nonë, rri, vet, rri. Haj me det, haj. Inshallah Zoti na, na, na drejton. Po tham edhe një herë, pusha, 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 pusha. Edhe nreqën burrat. Se nuk ka ah, kallaj. Ah, valla nonë, jo. As menja nuk po më shkon bile m'u kthy në shpi, hiq. Mama i bi mos na i ban këto hon, mos ja ban vetit e. Oj, nona jam, unë ma rahat jam qëto. Ma rahat jam qëto. Unë m'u kthy atje, kam me vazhdu prap njejtë. Po thash mos po bjen e bi, e mos pi bërtet baba jëte, dikush dikush e mësiti e krejte. Jo, bre, nona jam, jo, bre, se qashtu njerëz janë ata, hajde dy dit, po shuj kanë tretën dit prap njejtë vazhdojnë. Me lëshu grun për rrosh. Për rrosh. Oj, no. A më në erdhe, bir? Erdha ka dalë në unë, erdha. A mirë, tha, shka bona. Va, vaj be nonë ishtë të gjak, sot që thojnë moca e mini bashkë ishtë në më bon, shumë ishtë të fësund. Dime në bir, hala mi disidimit nuk është. Vallaj, po be nonë, po, po, ftoftë sot shumë. E? Shumë ishtë, kish kapë në grimje, zë erë, sot ishtë më zë më keq. Dhe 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 vetë me veti, ma shpejt që këti shpia në zejnë, se këtë është ftoftë. Po, valla. Ti që po, ne? A të të ne, apo të rrijet? Po, vëllaj, po, jo, unë e mrena aty as po nartë, as kurgjo, po, shka me ba ata që janë për jashtë atë në aftoft. Jalla aftoft ish, jalla ish gjak ish, dhe Shyqyr ka një po dhëmë që pe kena pak për pjesë, ka po kthehemi, se ka po shkoj apet mirë të poshtë, po ka po kthehemi bilet për pjesë, po lodha pak, dhe po nxena se shumë ish kam ftoft. Vëllaj, po. Motra, hala s'paska ardhë? Jo, be hala s'ka ardhën. Vjen, vjen, hajt, pale. Hajde, be, në, në, Mirë, jo, veç, hajt, më se po thotë ti. Po e ri është o djali jem, ai s'i ka gajlet e tua të mijat. Po u ba, kësha me gati më i nëndë. Tash vjen. Shkova u ktheva unë, ai hala s'ka ardhë. Po shyqyr që s'i ka gajlet e tona, vjen, ato rritën. Tona po të vjen keq kur po vinë te shpia pe lutin, hajde, hajde po dalmi. Po haçko bebi, thash. Jo, i no, me të kallzu diçka. He, hajli koftë. Kesh të shku te poshtë katuni, shku te Kovaçi. E thash, bësën gjemë. Cilën gjemë që atë mësitin, a? Po, vëlla, atë jaranën e babës e pash. A, na ka knaq ai te tash veç apet. He? Shka tha? Po i veti, ai një mirë që sheni e i shkon të meqtë. E, qështu të folë ata i qenë kallzu që e kena shlu në nusën. Pa i qyshe te garant si kanë kallzu ata, ata i kanë kallzu veç ato të vetat, kanë dhonë ku me ditë. Tash ju paska dalë gjumi mi kallzu, a? Po, e ke edhe të folë që atë bile nullës atë etëm. E, më veti, që sheni ai një mirë, tha të na, Shka ta merr menja, tha, me shku, tha, një herë, tha, me kqyr sa më një pajtu. Tha, me kthy nusën, tha, apet. Çka? U koft larg. Ka masaj me ardhë që tu jo. Valloj non. O djali jem. One... Shisha që thehet, gjami që thehet, mo nuk ngjitet. Edhe qaja ka bo, ka dalë për mu, mo, në po, tim shënë. Po, Aja për me ka familjen e mirë. Edhe aja nuk ka që u konë nëjse në keqe, po veç që të lofe nuk mujtë mi bojtë. Që ta ktheke fjallën tyje, që ka desh më bo zë shpije, ka, ka qerët. Se kështu, mrejtë s'kena pos be nomë, bo ka dit, mogjën e ka dit ketë, me la, me shpuloj ka bo. Po, thote që... Po, E na kena po veç një behone edhe pak u, u gotëm, po më duket edhe na u gotëm, po. Po familjen e dim që e ka pas të mirë, po na familjen s'pja marmin. Aja e mirë ballë kështu me po, po aja herët nisi me marrë të neqën në përko me thonë, unë e shka tham, ti rri në atë vend. Po i nonë, po nashtë edhe aja po u gut. Çdo njeri e meriton nashtë për herë dytë, nashtë është edhe aja ka menu që ose të shpia vetë, Me pos ashtu hallakome, që ashtu hajt ka thonë nashtë edhe këto ngujnë. Nashtë edhe aja u gut pak, nashtë e ka ro pishman, sa e shtek që i ka ardhë vë të gjemë, a i garant i kanë thonë edhe ata me ardhë. E unë vetë që njeri, tha qështu qështu, thash bë që gjemë, thash, masi Baba, thash, të ka respektu, të ka desh, të ka pos jaran, thash, hatri babës, po thash e për nuse, thash, unë kurgjë nuk kom pos keq, përveç, që ti muhabeti që ta kthej fjallën tyje, thash, shka, që dojnë, thash, me unë si nuse, thash, me ne, si shiko jeni nuse, thash, bojrëm, që jo, thash, zotin hajra të dhe neve, s'di të shumë i thonë më shumë. Ja, për me qef temin, djali jem, s'paske bo mirë, hiq i ke thonë. Po nuk ba më gute i nomë. Jo, Ta jo. kqyrmi edhe një herë. Na është i ka ro pishman. Ta na dhe, na dolë bezonin në përkatën, a i gjinja nuk pe din, po shka i këna shlu. As nuk e din, sha, sha ka bo. Krejt fojnë e loneve, që është, që është parë shpije, diq, rametlija nuk, nuk pat ko me lanë, edhe nusja jo iki, ata nuk e din që kena qu në e nomë. Na del zoni zija në përkatën. Pa i ka dalë. Po, nesër mas nesër me, me përcjell motrën, kej thuj që i na të marrë rabi, ja se shpije që si ka nejtë nusja. Pak po du të mi menu edhe do, do sene tjera i nomë. Po i ka dalë, o bir, ka dalë zoni tuk, se ka shku edhe që 3-4 muj u bon kush si ra mas vetit, me thonën shkojt për këtë qikë të këqyri shka u bon, ka diçka një zërë, e që tash ai ka dalë, mos, së në fshin ata, ja, ja. O, vallaj, Aja nuk ka me laps i shkrum. E me fshi me gumë, po aja është kështu, që tre muj, katër muj. Po, o dhe po thamë që nashta edhe ajo u gut, nashta edhe ajo i ka ro pishmonit, edhe mm qëre, është e vërtetë e nonë që nusja e, e mirë të bën shpi, e nusja e keqe që të fare. E po. Amo, nashta, nuk ka po edhe bash e keqe që ashtu qysh, nashta edhe ajo u mërzit për të vete, hajt ka thonë, i ka shlu një llafe, edhe na gotëm pak, po, unë i thash mos e gjenë. Thash e ki fjallën tem, shko thash te baba i nusës, thash për me bëtë në den, qështë të qështë të thash puna, që donë thash, me orë si nuse, që shiko hi e një nuse, të bojlëm. A kum bo mirë, a s'kum bo, më merr menja nonë që kum bo mirë, mos na del zonë i zimë dhe ma shumë. Po ku ka ftyrë moj aja me ardhën, kur e ke ni vetë, me veshtë të të më thonën, të më thonën shtriga plaka, gruja plaka, shka, shka më tha, që tybe, as di unë me folë shka po det ka aja. Nga më nëmë. Lam, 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 të më bo. Ti e di që të kam nëmë. Amon, E kom thonë fjallën e që si unë edhe u bo shka më. Ani be bir ani. O, hajde për. A je kësaj do bu? O, hajde që. Për zotën. Për zotën. Qysh je si? Arazola, shta je si. Mirë. Ai mirë. Po mujte. Valla hajde ku. Hajde po. Qysh je ti? Hajde. Faleminderit. Hajde. Uf. Gjem po të foli edhe një herë. Marabo. A mujte? Ka dal, ka dal. Qysh kalove? Mirë po ka përse. Mirë rahat? Mirë, shi, mirë. Pas ke bon, pe keni sa pullë, po. Po, po, ja kem borxhin e shuqit. E, në ditë shpova, Ti qysh je? Mirë. A ki ata rabe? Mirë, qem, mirë jem. Me shnu, shkejt. Po, ka përse kejt ka pak, që të dynja lak. Tu bo dore, tu punu. He, si jemi nalë, vallaj, kena punu, si jemi nalë, hes. Po ti qysh je? Nam, A e një në thonë? Po kaloj. A ka bo moti? Vallaj, na, na, mirë, mirë. Begeni sa pullë pas ke bon, vallaj, po. Vallahi, qërëm, e bona për hatër tonën. I kena, jena pazatit me një vakt pak. Edhe qatë punën që më kallzuve. Jom zatit me atë mikin. Ajo bon razi me morë rubin e vetë. Unë i fula, thash unë jom konë mësit, edhe shpia juve konë e gjallë, edhe shpia ty në konë e gjallë, e di që aty nuk kom gabu në që më himësit për robtonën. Po, ka ndodhë këto sene, une po të qef me ardhë me të vetë, qysh po thu ti, edhe qysh po më thu ti, une me ja bo mikit me ja qitë në gjavo. Ajo për me këthi rubin, din. Gjemo, na e ditë e bënë muhabet aty edhe ta dhash fjallën se do ta baj ta ke këtë punë të shpia me rob të shpijës, me qikën e me gruën e me rob. Me thonë drejtën, qika begin zjarm, pse ke po punë të grave janë punë të grave, po, si po, po. jo vjerra, jo, jo kjo, po si qika si vjerra, se dhe kjo ka më bon vjerra, nuk e din atë. S'ka fjallë. Po me ta thonë drejtën, mas e paske vendosë, e paske qitë argatin tanë të në unë e thotë nuk kam me të kthy. Faleminderit, pas faqen e parë. Po, qysh me orë me rrumullaku këtë punë, kisha thonë mos e konë atëherë mësit, rrumullaku e këtë punë, e thu dhonë rritë, Le dja le ta merr robin e vetë, s'kem shka me çu ma gat. Faleminderit për tije që më ke respektu mue. Se unë ju kom dasht të dy parve, edhe ju du apet, edhe kam muhabet mirë e fjalë të mira për juve e me ma dhon izën tim. Iza pi Zotit të gjim e Allahu ta pagoft këtë punë që ke bërë këtë argat për Amin ja Rabbi. Izën. Iza pi Zotit. Hajde. Hajde vëlla mor. Mor paç. Allahu të shpërbleft, Allahu ta pagoft këtë punë. Faleminderit paç faqen e bërë. Merre cigarlikin e gjithë. Faleminderit. O jam po të vjetë. Eh. Oj ti gru. Ora s'ka ka të një hese. Nusja u largua, jo pse se humbi forcën, por sepse dhimbja u bë më e madhe se durimi. Lotët e saj mbetën pas në atë shtëpi, ndërsa fjala e vjehrrës vazhdoi të sundojë, i pafuqishëm për të mbrojtur gruan dhe i frikësuar për t'u përballur me nënën. Por heshtja nuk zgjati përgjithmonë. Pas ndërhyrjes së mësitit, një derë hapet sërish. Nusja kthehet, jo si vajzë që iku duke qarë, por si një grua që ka mësuar të fshehë dhimbjen. Familja e saj nuk gjeti qetësi. Babai sheh rrezik, nëna lutet për shpëtim. Motra ndjen se ky kthim nuk është pajtim, por fillimi i një prove të re. Bëjno, na e rëndë.